Bëni subscribe kanalin Shqipëry që të informoheni me lajmet nga showbizi shqiptar. Loredana Zeti, në muaj nëntor të vitit 2019, ishte pjesë e ngjarjes së madhe MTV Europe Music Awards, e cila ishte nominuar për çmimin e Best Vocal Act dhe është pasur fituese. Kjo do thotë se Loredana është zgjedhur artistja më e mirë e vitit 2019 në Zvicër. Loredana në këtë event është dukur që po kalon shumë kohë mirë. Madje ajo kishte takuar edhe futbollistin më të madh në botë, Cristiano Ronaldo. E tash, teksa po qëndron në karantinë, ajo kujtoi takimin me Ronaldo. Ata u takuan në ceremoninë e MTV Europe Music Awards, madje edhe kishin bërë një fotografi së bashku. Këtë foto, Loredana e ka postuar edhe njëherë në Instagramin e saj, ku ajo shihet e veshur e gjithanë të zeza. Ndërsa Cristiano Ronaldo i veshur shumë solan me ngjyrë portokall, ata të dy së bashku më të vërtet po duken njerëzakonisht të hecë.